nga kraja anamalit nga të gjitha trevat shqiptare, mirë se vini në krajin ton. Pra, në vendimin tuaj të dashur, sepse fati na ka shpërta në çdo anë të botës. Edhe njëherë ju uroj pushimet e këndshme në vendimin tuaj. Sante Lidhe Demokratike në Maltezi organizon festën në fillim të verës, pasi kemi edhe kagjysa verës, e cila ishte tradicionale vite me radhë, por ka pasur disa ndërprerje, por është kënaqësi që sante jemi mbledhur të gjithë së bashku të kalojmë një natë të bukur. Unë nuk do të zgjas më shumë, do të hapi vetëm me një këngë dhe pastaj më vonë normalisht do t'ju lëmë mysafirëve, do të këndoj më vonë. Kam derin që me kanëve në bukur trimave të muricit po fillaj në tana në anaj se anaj kanal e re të zeza. Ju përshëndaj se gjithë dhe ma von me kanë tjere dhe bukura populore. Edhe njerë kanga bukur, ajde i lirë shkojmë me trimave të muricit që shdo herë kam grojt token e shenjë të arbrore dhe krajnë dhe gjithë juve. Qaset e bukura dhe pasaj fjallën do të këtë e tjerë. Suat!